Përshëndetje miq, këtu kam sill krapule me erza në furrë. Doli vërtet fantastike kjo recetë, mos e lini pa provuar. Kisha bler 1 kilogram krapule të prera, përzgëlitin pëndët në zjarr, i pastroj me letër kuzhine në një enë rozmarin, trumës, piper të bardh, piper të kuq, pak gjingër, 2 thepin hudhër, krip, piper, vaj ulliri, uthull molle, pak mjalt, e përziejmë mirë, shtojmë kratë e pulës, i përziejmë mirë, i mbulojmë me pelikola, me letra transparente, i vendosim frigorifer për 30 minuta. Mbas 30 minutash, në një tepsi të veshur me letë furre, vendosim kratë e pulës, fusim në furrë të paranxehur me 220 gradë për 20-25 minuta. I kthejmë kratë e pulës gjatë pjekjes dhe ky është rezultati. Vendosim disa feta limoni dhe i kemi gati për ta shërbyer. Shikoni tani duket me sy kur thot Teli ça ta hash. Provojni. Ju përshëndes. Ciao ciao.